A mund të na tregoni pak më shumë detaje nga ky rast, duke qenë se ka qenë një sistem i madh i NN-s të ndjerit në drejtësi? Që ka qenë dikush përfaqësuese juaj aty apo jo? Po, kanë qenë disa gazetarë, por me që kemi rastin të marim informacione direkt për jush, atë edhe shfrytzuam tani. A mund të na tregoni se çfarë ndodhi në seancën e djeshme dhe çka prit një nga seanca e radhës që do të mbahen? Un gje gjitha ato që farë mendoj i konë thonë. Pretendimet e akuzës janë se kemi të bëjmë me një vepër penale të shkaktimit të rrezikimit të komunikacionit publik. Mirë po, familja e të dëptuarit me mbrojtësit të në pretendon se kemi të bëjmë me një vepër tjetër penale, e cila, si pas mendimit tonë, tim, nuk ka kurfar mbështetje në provat të cilat janë siguruar gjatë procedurës e hetimeve. Ja, ne kemi parë si redaksi edhe një autopsi atë të ndjerit jetë në temaj. E keni parë, e keni lexuar autopsinë? Po. Edhe me ndonjë se dëmtimet mund të jenë shkaktuar në formën që shë pretendon palat të cilën një mbroni? Unë me ndonjë se jo, për shkakun se të shmitarë cët janë në gjuhë që nga fillimi në policie, pastaj edhe në prokurori, plasin për një ngjarje cila ka qenë krejt ndryshe si që pretendon pala e dëmtuar. Cila ka qenë pala dinamika, ne kemi verzionin e palës e dëmtuar. Po. Për cilë është verzioni juaj në gjarës? Versioni im është se këtu kemi të bëjmë me vetë aksident. Vetë aksident, e them këtë për faktin se dëshmitartë dhe plaga e cila ka pësuar a i person mund shkaktohet edhe nga një veprim i cili është kur rëzohet njeri u me kokë për tokë, atërë dëmtimi mundet me qenë i pasojave se edhe fatale, apo me pësu lëndime qeta apo tranda. Mirë po këtu është interesant situata që në këtë aksident e mbrojturi im, në momentin kur hypë në veturë për të larguar veturën për të skajuar nga rruga, për të jalshuar një dëshmitarit rrugën, është njës dhe në një atë moment kur është njës aty s'ka pa, kur kam si ka hypë në bagajin e automjetit. Dëshmitarit, thotë ka dëshmitarit, tojnë se vetëm e kanë pa duke vrapu dhe ka këcyn me pjesën e mbrapë të trupit në veturë, në gëpek, dhe e ka hu pe ekvilibrin dhe ka ra poshtë. Kurse, ala kundështare, me ndonë se diku ma vonë janë gjithë do shufrat hekurit dhe se ajo është arsia se këta po inskenojnë këtë ngjarje. Po, mendoj se këtu lëshimi primar është të vetë viktima nga se ka marrë një vëprim. Po, i dëruar, më lejoja të pyes nëse do kërkoni ndonjë ekspertizë të re? Po, veç është marrë vendimi për më u bë ekspertizë të re. Është marrë vendimi, edhe seanca radhës pritet të jetë në prill, apo? Seanca radhës pritet të jetë gjatë muajit prill? Me 11 është taktuar seanca, ku do të thiren edhe dëshmitarët që nuk kanë qendje dhe do të thiren dëshmitarët, ekspertat të që do të japin zgjarime qoftë për palën e akuzuese, qoftë për dëmtuar, qoftë për mu si mbrojtës pandehurit. I nderuar, faleminderit shumë për kohën tuaj që të lidheshi drejt për së drejti me Kosova Today. Uroj që drejtësia të triumfoj.
Faleminderit. Ishim pra kështu drejt për së drejti me flamur Kelmendin, avokatin e të akuzuarit. Temajt, ndërkohë që tani në këto momente kemi drejt për së drejti edhe avokatin e familjes kumrie temajt Gjemajla Demajn. Përshëndetje i nderuar. Përshëndetje. Ishim kështu drejt për së drejti me flamur Kelmendin, avokati i të akuzuarit temajt. Mund na thoni edhe verzionin tuaj se çka ndodhi krejt